Bar Restorant Vëllezërit Daja Hajmel Shkodër. Organizon mbrëmje festive me datë 29 dhjetor, ora 19:00. Ku të ftuar janë këngëtarët e mirënjohur, Suat Shaptafa, Adelina Marku, Arben Dema, si dhe Ben Goçaj. Nën shoqërinë e grupit Trio 3 Live. Çmimi 30.000 lekë çifti, ku përfshihet një garniturë me mish zgare dhe një pije për person. Hyrja vetëm familjare. Për prenotime mund të kontaktoni në numrat e celularit të poshtshënuar 067 26 40 198 ose 067 23 01 427. Ju mirëpresim. E kërkon, e kërkon, njeriu fatin e kërkon. Vjen një ditë me shumë vlerë, e ta sjell fatin e derë. Va e di sa shumë të dua. A e din, a e din. Ka marrë rotia dojri, ma pan kafen me raki. Me raki një gotë konjak, me një vajzë kam zamarat.